Rrëshqitja e shiut dy javë të fundit kanë sjellë rrëshqitje dheu në fshatin Zalltore në mokër të Pogradecit, duke e rrezikuar shembjen e 5 banesave, ndërkohë që janë dëmtuar disa të tjera. Jam plot 5 familje në pjesën e poshtme të kësaj rrugë, të cilat flenë çdo natë me frikën se dherat do shkojnë dhe të bien mbi fshatin e tyre, duke rrezikuar seriozisht edhe jetën e fëmijëve të tyre. Banorët thonë se rreshjet nuk janë i vetmi shkak për rrëshqitjen masive të dheut. Punimet për ndërtimin e një heci në këtë zonë, e cila ka hapur një rrugë duke prishur bazamentin e kodrës, janë një tjetër motiv për rrëshqitjet e dheut. Janë katër shtëpi që rrezikojnë që nëse dheu do shkas do zihen nga dherat. Frika tek familjarët është e madhe, pasi çdo ditë rrezikohet që masivi i dheut të bjerë mbi shtëpi dhe të zerë brenda. Ka shkare që sipër ka marr nga lagështia që kur ka filluar lagështirat. Edhe kemi lajmëruar kryetarin e komunës. Na është përgjigjur që nuk duhet t'ja di se çfarë bëhet në Zalltores. Fare, i kam thënë që po të donin e mjet, nuk kam mjet. Unë i thashë mjetin e gjej unë privat, po investoni, nuk kemi investime, duhet tender, duhet kështu. Në fund fare bëni çfarë doni me tuaj. Fare, nga kjo bë një firmë, bën një central këtu poshtë, hapi rrugën për punët e veta dhe gjoja i thot fshatit që ka kanë bërë dhuratë këtë rrugë. Po ne s'na ka bërë dhuratë, na ka shkatëruar. Sa me zi bëm, 2 vjetë kemi që ndërtuam, jo, unë po, djalin e kam invalid, jala i vlaj këto shpi këtu i ka në rojtë, edhe këto janë rezik të ashtë, edhe kanë marë dhe plasik, ka pak. Keni frik nga dheri që e shkojnë? Po si s'kemi frik nga dheri neve. Dije të ashtë që e tërë, kjo plaj sa filloj, avash, avash, ne dhe rezikohemi këtu. Situata është alarmante për një javë, ndërkohë që as komuna Proptisht dhe as prefektura, edhe pse janë njoftuar mbi situatën, nuk kanë ndërhyrë. I bie prefekturës s'modeli, i bie nën prefektit nuk ma hap telefonin. Po, a keni frikë nga këto shkarje? Si s'kemi frikë, këtu rrezikohen, do janë 5 familje këtu që rrezikohen nga kjo shkarje. Banorët e mokrës prej ditësh nuk dërgojnë as fëmijët në shkollë, pasi rruga është e rrezikshme nga prania e dherave. Këtu aq frikë kemi ne, sa rrim roje natën nëpër shtëpi. Fëmijët në gjumë, ne rrim roje në korridor. Se mos vi. Përveç masivit të dheut, banorët rrezikojnë dhe nga lumi që u kalon përpara banesave, pasi ndërhyrja punëtorëve të HEC-it në të ka bërë që ai të dalë nga shtrati në këtë zonë duke gllabruar mbi 6 hektar tokë bujqësore.